Ne ja to puno mjerim, po šopak. Metëm pa ja zonë djallit një nuse. Hajt me kërua se i vjen kismeti, isho Allah im shnash. Kismetin duke me lyp, kuha po shkon, djallit martesa po i vënohet. Kisha pas qef me jamar një nuse sa jem edhe në amatri, dikur vim tu plak. Besa edhe nusi jam e fëmije me rang të veta, edhe na i bohë me avale me na bohë hizmet. Pa i valohi, kom me nuk me shku të hisini me qumësit të Hasanin Labian. Kom një e ka një qikët mirë edhe në rëndë martesës. Janë të mirë për me qëta. Ty, be mirë ka ke kujtu. E kum pa qikën një ditë grave të dajtë e vetë. Ka pëlqy shumë. Bashë që shë pas qef një nuse me pas për djallë tunë. Pa i valohi, ma se përthu edhe ti, kësë me du me shku të hisini me qumësit. Hai, liku! Hoş buldun. Oo, hoş buldun. Ama idi öyle. Çevallah hayatım kadal. Seni aynik mir. Mir fan diyor. Dayım o çüşü. Po po mir sınav çüşü. Adalı misafir. Po mir se u kafru zote. Mir se vjeyim o bur. Apo imran da mik. Jo mora dita mi ta koporim jasht. Për shëndem kohën e mi. Çüş doni, çüş doni. Hadi. Marabo të kështë. Marabo. A mu i dole? Se edhe më ka dalë. Kom t'ju lumë që në mirë se keni ardhë. Mirë se gjetëm e ne e rritë të zotë i rrujtë. Falem derit. Ajni mira, që shë nja? Po mëra jemi me të shnosh, mirë jemi. Me ke këta vlaznila, ke këta familje këta? Po po, ju si jeni. Mirë, mirë. Që shë janë vlaznija, djelë të ata familje krejtë? Jemi me shnosh këtë hale po gjinëme. Ishala gjithmonë mirë jeni. Ishala me gjithë bashkë. Hajde vërë djallë. U zhuti bërë që të lashtë. A bërë të mirë, ojmeru. U i sen. Fol, ojmer. Unë e jelë dhe me të po, e kena më hapet bagi me ty. Një morë dhe me punë kësa here. Hajde kuft, ojmeru. Një morë me të qumë mësit të Hasanin Labian. Kumë një që e ko një qikë në rëndë martesës. Unë e kumë bo ka bullë për mikë, e ti me shkue e me në krykit amanet. Pa e tybe, oj mërë, mirë të ke kujtua se shpia Hasanit, jo shpia e madhe, shpia e mirë, bojnë përmeq. Edhe besa në një qikë të mirë e konë rëndë martesës, një qikë pa behone e zoja, edhe i sholla është hajrë maspari e tonë edhe kismet. I sholla në kuft hajrë, i sholla dhe kismet to. Zotë i trujt e fale menire. Menire kufshit. Une kësmet, mas i bonbon amanet gji, do të shkoj me kryket amanet. Po, kom edhe pak do pune, nuk e qaj largë të të kthejni që vopë. Kosh me foset borë e zotit rujt e zotit njët. Falem derit edhe ju zotit rujt. Une me madhonizën që tash isha qua se ku me bo bajegi do u dhe i kem edhe do pun bajegi, une isha qua madhonizën që tash. Po rrimo i merë edhe pak e bohët në i kashore buke, hom do dreke të një shkon po dhe po dita gata zhvires. Zotë i bërë që të dhosht e sholë lavim për të mire për gëzime tjera herë. Falë ndirë shumë e izën. Iza pe zotit e kufshi faqe bardhe. Falë ndirë zotit trukët.
O, Hasan o! O, Hasan! O, haide, haide! Aje një kësaj do, bur! Haide mi se u ka pru zoti! Miset ka pru zote, Ysen. Mirë se gjitha. Ajni mirë, Ysen. Ajni krejt, me familje, me vlazilak, me djem, me meshku krejt. Po, po mirë jemi, o Hasano. Mirë jemi krejt, ju qëshini. Po mirë, faleminer, krejt mirë dhe nash nash jemi. Po si po kaloni me të vlazilak e me? Qëshia e mirë. Mirë qëshini? Që jo. Po, po, ajni mirë. Mirë jemi, shnash jemi. Me grajf, mije. Krejt atarab. Po mirë janë shnosh, krejt. Hajde se më foti shka. Po s'po më vetë për shka jo marrë dhe Hasanu. Hysen, na nuk e kema dhëtë mi vetë. Shokët e mishtë për shka ka nga musafjet e na. Po mas i ma qeli u dhën, hajli ka u të qakoft. Po ty bëhë Hasanu, i meri për i marefcit, ka bëha menedji me armësit e ti. Po ta lyp qiken për djallë. Ty nështë pak i nje familjen e tyne, janë familje mirë, kanë një idaret mirë, janë punëtor, janë trafsho, pesa dhe djallë, jo është djallë pabehane, djallë mirë, punëtor. Më bom meq me zveti, besoj që kishit me kalu mirë. A ju ka bon ka vullë për mikë. Hysen ti bëfsharë që ke ardhë, a i që ka thëmi i dhjetë që ka me orë dikush me lype, do të me lype për djeme, dikush botë dhe sebep. I mire në Marecit e njuhëm, e di që në familje mirë, djori nuk e njuhëm, po mos e është e familjes të merit, ne edhim që sigurisht edhe pe ti dolin me shkujt mirë, i ndolë pe asu i familje gjithë njerë, njerës të mirë, po kemë vakt, do të me këshyë një herë, me bisedu me vlazilak, me familje, pa në gjevop nuk të lëshujmë. E ti bëfë shërë që ke orë. Kofë shëqëborë do Hasanoj Shola është hajrë maspari e të një edhe kësmet. Kisha pas qef kjo punë më kryjë sa ma shpetë, që mos më zhagitë sepse besoj që nuk ju bje keqë, dy parë. E mua pra më ep një izën, se i kam edhe do punë, verës kanë me të po kryje, nuk e që i largë ve, dok nga jam qënë fjallë, këtë punë kësha më të lutë me kryje ma shpetë. Hysen, do të bëj bisedë edhe me vlazilak e me rapë, pa në gjëvo pra, po tonë nuk i lomë, e qka koftë, hajë koftë, e me nejtë kemë që, po... Falim derit, mu më ep izën, se... Ma shumë nuk kom kohë me nejtë, isha ola për të mirë të kohë me. Iza për Zotit. Vlazen, i kom thirë me një punë. I meri i Marecit, i këqu Hysenin mësit, për me adhon qikën për djollë t'i merit. Si familje i meri në Marecit, e një pak, mu më kam pëlqy si familje, jenë njërës të mirë, të punë të orë, kom pos shef me marë menimin edhe pej uve. Pra ta dhe i këmë thirë. Halikov dhlo, si familje i merit, jenë familje mirë, familje shpist madhe, besoj që nuk në kishë lokeq. Jullat di që për mërë me në juve. Pakën, ja. E Merin, e Marecit, edhe na jemi përpo që do mund të me adhon. Edhe unë jam dakord me adhon se o prishë dhe Laznive. Atër mos t'ja qëmë gatë, e ta thrasu mi sinin, e le shkon le ta lemroni Merin që jemi pajtim për me adhon qikën. Hajli kohë t'ke punë. Shalda është për hajrë. Shalda me shalda. Shalda, falim njerë. Hajde, mirë se u qita. Thank you.
A më dole oj sen? Erda ka dole oj sen o. A një mirë krejt në familje vetë? Po mirë jemi, ju qëshini. Edhe në mirë sen njërim. Krejt mirë jemi, familje me krejt. A o leo dhe rrugës, shushka leo rrugës? Pa e valoj ka pak po, po, qa me bon ka dal, ka dal. Të karo muen, këto dit ma shumë hen marese, hen labjan. Besa je ludhe, i kështirë dhe një polja punge, për shola miku i furt, e ti paguni por. Po, ja, minjusha. Po, mërë, po, e kemi për njoni për tjetrin me e që shtu me ndihmu e shka me bon. Sot e kemi njetë me të gzu pak, ty edhe i merin e Marisit. Na i na morve shë me vlazin lak, si mik në ka pëlqy i merin Marisit, të koko në shkrume, për më bo mik me i merin e Marisit, na jem në razin për më bo mik me ta. Kofshi faqebor dhe faliminero, Hasanu. Atërët. Qëm të bom praj? Zotë ja paska dhonë, i kohë për hajrë, ne me të vlazin lakut i kohë për hajrë. Harë paq e kohë që i faqe bërdë, zotë i grujtë. Për hajrë kohët. Harë paq kohë që i faqe bërdë. Për hajrë kohët. Harë paq kohë që i faqe bërdë. Harë paq e kohë që i faqe bërdë. Për hajrë kohët. Harë paq e kohë që i faqe bërdë. Mikë bre, që shtu duhet? Kur të bëhash mish me mish të mirë, unë e jom nërë me përnullë e jom shumë i knoqëm prej jush, faleminerë Zotë ju pas ju dhosht gjithat mirat juve, e komi me që ju keni me zotë me qasi të mirë e të knashme, se dy partë jeni mish të mirë. Veq i shola Zotë ju e pëshnetën edhe gjithat mirat. Faleminerë. O, hajde, hajde! Pa e një kësajde! O, kësajde, kësajde! A do një musafire! Hajde, hajde, mirë se o ka pru zëti! O, hajde, i sen mirë se të ka pru zëti! O, mirë se të gjitha! A jesh në si je ku je? Po, po, mirë, që shini? A ke mujtë, a e lu? E dhe ka dole! Hajde të lumëshin kontë, hajde bëllë! Hajde mirë se t'ka pru zëti. Po mirë se t'lumë që n'kumët. A jesh në si e ku je? Po mirë, jo si jeni. Mirë fanderit. Mirë kofshi. A mujtë a vlula? Pa e durëm ka dalë. Ta t'jenë, mirë. A pe pështjel në donë. O nera. Hajde mirë se t'ka pru zëti. Falem njerë, sotir. A e njohi se nu? Po nëmbre i mërës, gjallë jemi. A e nkejt ata familja, ata vlasni laka ta? Me të snush po mirë jemi. Me të si jeti? Po e nam, nam, nera të rritë. Me nere kofsh, e të bo gëzim edhe tim. Faleminderit. Oj mërë. Fol i sen. Sa të amanet që ma pa të dhunë, unë e kom kry bre burë. Hasani ta ka dhunë qikën për djallë. Faleminderit shumë nera të rritë e zëtit rritë e kofsh faqe borë ti e Hasani. E u kohët për hajrë, isholla me gëzime e me gjithat mirat. Isholla, fandirë shumë. Do të me, si në basë zakonit, do të me qitë një dy përshë këse nuk. Zemësht, zemësht. Ajde, isholla, është për hajrë me gëzime e me gjithat mirat. Ajde, pas e falimlerë se njëra të rritë e zëti të rujtë. Ajë bëfshë, isholla me gëzime gjithmonë. Isholla, isholla me gjithë bashkë, fanderë shumë zëtit rujtë, ty e mikun e gjithë, fanderë shumë. Me nërë kofshit. Ajni mirë, Hysen. Mirë jemi, shnosh, që shini jo? Mirë, mirë jemi, jo ajni mirë, robë të vetëm. Po, po, shnosh jënë, shqeqër, shqeqër. O i grue. Muj. Hyseni na i ka prunë myshdën, Hasan na i ka dhonë që i këmë për dihojnë. Për hajrë në kuftë. Hajrë pas e faleminerë. Shola të rashikojnë vetë mirë. Amen. Për hajrë kuftë e shola me në fokë e me jetë gjatë. Amen, faleminerës. Hajde be gruën në kofa, në i muhabeta, në i sena, se s'na bova kishë veshë kështu.
A pëllez? Paj, pëllez mi ka njotë se... Po, leze mërë që t'ja timin se... Dorë se më kjo. Panim njërë. Pëse nu? Fëndi me. Kem nëj kusht për mikot. Jo, e mërë. Miku ja u ka dhonë qikën për djallë, kur far kushti nuk ka caktuar. Ti ndashe qëtë fjallën, ndashe merë nusën veç me darsëm, qështë i kishë rënë e ti, petina nuk i asë një kushtë. Pro, veç i shodha është për hajrë e me jetë gjatë. Hajrë po që kushtë shmëshë. Zotë i rujtë fandire shumë. Na kismet që të gzim e kim. Ja boj menëm me qitë edhe fjallë. E më do të me thje do vlazilak, e do shukit do misit, do mu përgatit pak, e ti vjen me ata mis, sigurisht vjen me dikon e vjen e ata, e një të misë e ordhëm krismet për zuti. Po, i mërë veshëm që në fjallë, unë e jam i gatshëm me ordhë dhe i shodha për hajrë e me gzim. I shodha, fëndirë shumë. E po, i mërë, unë e po e kërkoj izën më madhonë se kam me utu kogja largë dhe i kam do punë halo ka shpia, po vetëm deshta këta manet që ma pa të dhonë me qunë vend, ke kësmet edhe u krye me faqet barë dhe me mire i shodha, ju ju zgjatë zoti mi qasin me gzime gjithmonë. Besoj që keni me përqyje se jeni dy shpit mira, une ju një dy parve dhe shumë mu ka po qefi që ke kësmet edhe më bërë të meqë. Po njërë shumë, zotit rujtë, po rrimë, e honë do dreke dita gatë kësmet e më rrimë, bërë më rrimë, për qef e kemë për këtë, mu së bërë? Isho la për të mirë të kome edhe herave tjera, mu e ama izër ma shumë s'kam ko, falë. Po izër, po zotit, zotit rujtë. Ani që më cedo me kohë për hajë. Da jeste mirë se t'ka pru zëti? Po, mirë se o gjeta. A jesh me si e ku je? Mirë, mirë, shnosh, jo që shenë. A keni mujt, a një lëvë? Mirë se keni orë, a je mirë si e ku je? O, mirë se keni orë, a jesh me si e ku je? O, mirë se keni orë dhe bura, mirë se va pru zëti.
Mirë se u gjetëm. A jesh në si je ku je? Po, mirë, që shenë jo. Mirë se këni orë. Mirë se këni orë. Hysen, që është kalu të rrugës? Po mirë, mërë, mirë. Ajni ljodha, që është kini kalua? Aj, të në ka pak. Aj, ki i familjen? Mirë janë të gjithë. Këta vlazni lakë qështë janë? Po, po, mirë janë. Jo qështë jeni? Mirë, fandirët. Me vlazni lakë, me kojësie, kretë. Jemi me shnushkajtë, fandirët. Jo, me që ajni mirë, qështë jeni? Mirë, fandirët. A kini mujtë ajni ljodha? Po, po, mirë, mirë. O, Hysen, a për nashliron që sytë në ty i kemi? Po, vëlla, jo, baki, si ma caktofsh një dërzonë si të fort, po, po, se i meri si shlirohet të dananonë muhabetin, nuk jemi të hje kesh, po mdukët. Dërzonë të kje të fort, nuk jim edhe halimin. E ma si ashtu, pra... E bashkë të alone. Hajde, hajde kohët, bismillah rrëmën. Hajde, dërëzën, bëllë të fëti ka gjithë, vëllë. Oj, merë. Folë, Hysen, o. E ke lypë qikën e Hasanit për djallë. Nemën zotit, ajë ta ka dhonë e të kohët për hajë. Hajë, paqë, fajnë njëzë, kohësh nësh e kohësh me fosët borë. Zotit rrujtë. Për hajë, o kohët. Për hajë, Kofë për hajë, o bunda, e shumë hajë të poqit, e parim desh. E kofë që patë borë, dhe ju s'kotë u njerë. Hajë poqit, kofë që në shosh, e kofë që me foqet borë, i lukë që në kom të burë. O, hajë, Me mam të rajsa o poqet
Kan të resa o po qet So her qen gjith ka një peret O sa që gjith ka një peret Qof në pa qore se një një peret Në me t'jo keme pa një dhoni bes Mos mërë në e mo këtë hirë jem O këtë bastonë mos me kua hirë jetim Ja sharë poshen se fëtin vikun Shër po shërë se vetin begon Për të shqiptar të Ja kanë po në në shqiptar Jo zemë rëmë gjurë Jo zemë rëmë gjurë Po, Hasan! Po, hajde, bërëm, hajde! Hajde, kësajde, abur! Po, kësajde, jem, kësajde! Po, zhëllë dhe ku? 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 Në më gjallë shëne. Po, zhëllë dhe ku? Po, zhëllë dhe ku? Hajde, bërëm, hajde! Hajde, bërëm, hajde! Hajde, bërëm, hajde! Po, a mujtë ullë të shumë shkallë të rrugës? Po, ka dojë, po, mirë, mirë. Bo, shi, hajde. Mirë se ka kru zoti burra. Mirë se gjetëm, o miku. Mirë se gjetëm, o miku. Mirë se gjetëm, o Hasan miku. Mirë se artë. Isen që shesen? Po mirë, be Hasan, nëmi jemi mirë. A jene krejtë me familje vete? Po, po, shnësh jemi, rahat. Jo që shini? Edhe na mirë jemi, shnësh jemi. Bofsh e ashtin, e orë. E mërë miku? Po, Hasan. Mirë që shini, ja? Mirë jemi. A mujtë ullët? Po, e vallohë e ardhëm ka dalë. Pa keni punua, keni vyja, keni gjallnua. Po, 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 mirë, mirë. Mirë se gjithë zëmë. Mirë se keni ardhë. Mirë se gjithëm. Mirë se gjithëm. Qukë më këto sene që i keni lypë. Me të zikëm gjithë i pruna, në është taj mërë kërë shuqja jute. E këqyni ajon tona. Po pëse o mikë, bollë keni prunë. Ska posë nevoj me arzu heqë. Po e vëllohë janë e dosene që vyjnë, thashe dhe që duhet t'i vina. Bovëshi hajrë. Ska posë nevoj me arzu, po bovëshi hajrë apetë. Hajrë paqë, falem i njera. Hasan, këj miku i ri ka orësët me punë. Hajda një kuhtë. Kuj miri... Ka gujnë, ashtë se kam qitë gujnë i shodha. Më me fulle dhe vete. Po më shtohet edhe kësi huve, tha... Hajde mësit kryne dhe që... Argate të një... Mo vëlla zërë, ka me ardhë të ti e të kuj. Se... Hajda një kuhtë, qka kuhtë? Hajde merë. Po i vëllohi me ko... Po më nuk me bre me mojt hala do rene, se rene në kun që ashtu me morë hësinin, e sholla në e zgodë zhjutë me të mirë me qasin. I sholla, i sholla. E qështa dhe hësinin në këfshin razi, e në këfshin gotit e shpia, unë e morë me dohode. Hajë likurët. Hajë pas për zëti. Kismet.
Me razit krejt dhe qefin e kumpos së dy johë me orme mornuse. I mer, bofsh i hajr, po dhe na duhet më morë vesh pak me dhe ratë shpis, me këshyr, a jenë gati, a s'jenë gati, a e kësë me talak shumë shpeta ka ime dhe në gjëvobë, për këtë punë. Edhe si e për me prish punë asna, ja hajde këllu që ka këllut. Po, po, që shjo, unë e dosene se këni një, i këmë prue, edhe na një që sështë, kohë pa kuhe e bujna kismet. Sa o kuhe mi e patëm qehë me. I pa zbo mirë. Një, zotë i bërëqet. I pa zbo mirë. Zotë i bërëqet dhoshtë. I pa zbo mirë. Kruhe. Po njërë. I mirë e sot pas kohë për punë. Po lypë mi do vode për qikë. Po thotë për sot jo, a jem gati, a si jem gati, a mësh me shku mu marrë vesh me qika. Po njëri, gati krejt nuk jem, po. Kur të thuj shte, na dhe që të sene që si kena gati, i bojna. Atër hajli kohë, po. Hajt pas për zuti. Kështu i merë. Masë jo të keni bo gati, për së dio pismet. Edhe ne jem gati, edhe e bojmë kismet dosmen për së dio. Nuk po prishëm punë kur gjo, ato punë tjera që jem me që thaguja, që jem pak dësare gjysë, kina mu mundu me i qitë në ranë, të rezik, kretë dhe sa, nështu që nasë po prishëm punë kur gjo, veç ish ola për hajrë, ish ola esë mori mirë, edhe kemi qasime tonat. Hajt paq e kryshin e poset borë dhe zotë jurute. O sholla është për halë për dy partë o meqë. O hajt poqë e fali me nërë. I sholla për halë për dy partë. Hajt poqë. Hajt poqë e zotë jurute. O i mirë miku, ti po do me njës dorësëm. Pa ke bo njët për bukala blaka i va. Pa i valohë e mikë që të gëzim e kje ma porin, patëm qef. Jina bajk i kalla vlak vete, kemi që asit mollë, e këgje dorsën mollë kemi, me tupane, me kumatore, kismet për zyti. Pa i valohemi ka, do me thire, do me lumë, po jo nduhem, kështër këm jetë ranë, kejt me thire. Mira ke bojmer, por sa të kishti njerës atje, Kismet Allah dhe na me t'i prit këtu me tonat mirat po. Ka dirë zuti ven kemë bol, edhe vesh ne i maron qefin edhe neves edhe ne kemë gzim. Po, me po se borë më mikë. Iso gollja o djollja qik, gzim o si po neves, si po juve, na kena më mënu dhe na me prit qësha mas mire, qësha shadeti. E ju edhe herë për hajë apot. Isha da ja zgat zuti miqasin me t'mira. Isha. Për hajër edhe një herë dy parve. Hajë po si e kuftës nështë e zuti lujtë. Për hajër o dy parve. Hajë pasi. Isholla me ko, këta tri të rashëgurën me të mirë. E neve, isholla, na izgotë zuti miqasin me të mirë. Isholla me ko, isholla. Isholla kam fata ata, edhe për neve isholla zgotët qësha mas mirë i mas zgotë miqasin. Isholla. Vura, mirë se u ka pru zuti. Kishtë gjeta. Kishtë gjeta. Unë e ku thjeson të me bot dertë një punë, kismet pe zuti, kena do vode, edhe sot dio kena me marrë nusën. E thash, vregura, të bojt dret me juve, kënë petrasëm, e qysh për jabojnë punë e dorësmës, u konë a dretë hënë e danë me bo dretë. E që ta e këmë thirë. Faleminderit se la, e isha la për hajrë, e me na fakë. Për hajrë o... Isha la është hajrë. Isha hajt. Hajt po që e zëtë ju rujtë. Na i kemë të pajnë gëzim që tonë, e po të aqef me bo një dorës në këgjet mollë. Po, dorës me nuk bëhet
pajuve. Unë e dorës në letën së ne paj. E që ta thashtë të bujnë e dretë, e ju e dini që mja vërësi. O vloja, isha allo për haj. Haj pas. E me na fokë, harë që jëtë, e hizmet i jënë. Qëkat mujë, më më iskena me lëmë. Rënof shumë vëve janë. Falemderës. E jo dini që gjithë këna bo hënë edhe ndorësëm hodhe, e dorësëm të mirë, po jelë duhe, mësë më kërsy asë një në pejuve, qëkat mujëna me bo, e me bo mirë. E buna men, agimi me shku me thirë, me shte ngëllonit ka hekina dhe ka tunet atje, mas e shkon që atje, thret ka e te, e dina kem për kjeva ta mishte. E bo shfaj dhe pas e zëtë i trujt. Gania, ka me shku me thirë, me shte ka hekina në Prishtina dhe rrët Prishtine. O krej babash. Bo shfaj dhe zëtë i trujt. Te me, pak ma e më që më jenë manga të ki, ki me ndonë me thirë të katunin, e Maresit, ka e kismet, pe qdo ma hove, ka dy shpi. E krimë ashtë të punë. Edhe ata kanë drejtë ka 4 shukë me i morë me vete. Edhe që tu mbra bashkisën peqe kullë dhe në krilivi kemë dëmish, edhe shtabë e lme, ta komë në gjenë shumë e tjerë. Edhe ata i krimë, e që është problem? Bo shajle zëtit rrujtë. Hajtë pa që falim njerë. Vacë, gjinën thash, peshtim që të më prime, tome. Ko venë aty, e morë o bëllë, që të peshtim gjinën, e grotë më shpetuën këtu, e dita grove në praborë këtu, kismet, peshtëzruti, po mojë mëtë, me njëmën e juve, kene me ka përcy mirë. Arne vlajëm, që ka të mujë na, s'kena më kërsyje. E kismet, na ja boj menën, edhe kumator, edhe të banë me posë. E ta është të këshyëm që është pja bomë se punës të porën e të të kumatorve. Po i mërë, ishë allo për hajnë të është një. Hajtë pasë e vëzën. Me jetë gjatë me gzime. Ishë allo. Të porën e të kipe me e. Po shajrë e vëzën, po nuk u doshë më arzitë. Po jo, i më rogë, po doja për një qëtë pushë. Vjenë dhe mund si dojë diqka me pasisën këtë dorësën. Bo shajrë e zëtë të rrujtë. Shalla për herë. I shalla. Po bacë, mishin edhe kongatortë, unë e bi. Po e vallohi bëjtë me se shumë për bje ty be. Vesh një unë në bëllë këmë. Ja, ja, së shumë, të dyjat, vesh i shalla është hajrë. Hajrë pash për zëtë, bo shajrë e zëtë të rrujtë. E pa gjithë nërën. Kosh, në është falë më njerë. Më njerë kosh, baca. E që shto bre burra, me javdur i gjenë, musë më kërsy që ka keni mundësi, e me një rumesht, e me dojnë me i prit, e te e din ku me i ungje, ku me i quve, e edhe kësi hovë bre njësën ta pëtë ljudhëm, po edhe kësi hovë, me nëjë buve edhe në jargatë se, po mojë më që këna me ka përsy mirë. Po i shodha jemë shnosh e gjithmonë me gzime se po nuk do të kursemi sepse e kemi bërsh njoni për tjetër. E i shodha e kaljoj me të mira këtë dorsë. I shodha, bofsh i hajrë e zëtë i rrujtë. E i shodha i vjereni e javë kthej për të mire për gzime qda herë. I shodha bërsh njoni. Thank you.
Qiu se zbon se dhen. Thank you.
Paç, faleminer. Şaymir Büyükov Pırhan. Hayır paç. Şaymir Pırhan. Büyükov. Hayır paç. Sau capru zote. O mie se ajută. O jefene? A ieș nu sie cu ie. A e mie sie. Mi se capru zote mi se gani or. O iurit nera. Mi se. Mi se gani o har paș pandie de coșnaș. O har paș pandie. O par hai to. Har paș dai co. Par hai to. Paș dai co. Har paș pandie. Har paș e pandie se coșnaș. Har paș. Vedrișuci. Musulcun. Ej, për hajrë me gzim. Hajrë pas, fanmijës, kuf nësh. Ej, mirë, si e shalla për hajrë me gzim. Hajrë pas e fanmijës, kuf shish nësh.
E bofshe haj zoti rujt kajtve. O inshallah për hajr. E urime për gjithë, për juve, për familjen e juve. Hajr paç falimis, hoxha feni. Kofsh noshe zoti të rujt. Inshallah për hajr. Hajr poqe falimis. Hajr poqe zoti rujt. Vele valhabe bedre gjithë shu kena kun edhe kena me kun gjithë kom qef. Një kong me na i knue për këta shuke, për këta meqe, për këta dashamir. O, tre qinove, o, kaj që to vërpore. If
Poi tha të shokë mare pjaj ko e bano Ga i rejete Poi që shë bresho e koj me bove Ga i rejete Oda tona ju në konë gjithmonë kuvend i burrave. Ato ju në prit burrat, kanë bisedue, këngëtarët, ne për këto dasma na kanë shoqëru gjithmonë me këngë të historisë që e ka përjetu populli jonë. Prandaj, edhe këto këngë që këndun këtu janë i histori që na kthejnë mbrapa dhe tregojnë historinë e popullit tonë. Bofshi shumë hajër, faleminderit. Thank you.
bolni qika mo. Qo qike në mrenë. Ani, në ti merve që dhe shu që të ngrykë edhe qo. Meso ka pru zote, o me që vlas në lakë. Po mirë se vë gjëtë më asanë. A mu i durta? Po, po, ka dole, ka dole. Ju ajni mira që shene. Po mirë. Ti e për hajrë, kjo vode i shola kanë fatë të rashiguar. Hajrë paqë, e falim nërë, nërë e rritë. E bërë që hajrë që një orë dhe jo. Për hajrë asanë. Hajrë paqë, falim nërë. Bërë që hajrë, bërë që hajrë. Hajde dhe bura, mesu ka për zote. Ti e për hajde dhe herë, i shoda kanë farë. Po pse pa argjitë, omiq? U vetë sa për adetë, omiq. I shoda për hajde. Zote dhe o bërëqet. Bërëqet, po. A këni përshu e shbedrejo? Mirë, për ndajtë. Bo pëse hajde zote rujtë. A keni mujtë me fjetës? Po, po, mirë, mirë. Si në shpitru në dojë? Zëtë i rujtë ajo. Amin. Vura se për për kësoj pune që unisë se kësmet për vitisëm, u bo Baca Hysen. Shola e këthejmë për të mire për gëzime. Po, shola është për harë kjo darë, se më i meru. Hajtë pasi se në, falim e njëzë shumë, kosh në. Pasi i merë, edhe na me kënaqësi në ardhë, edhe këto ditë do t'i sosëm bashkë, bashkë me këngëtore, me gjithë këta miqësi, inshallah veç për hajrë e me na fokë. Ofshe hara hoqe fene, zotë ju rujtë, zotë ju njetë e kufës është nërshë këtë mura. E inshallah për të mire për këzime, ja u këthejmë gjithë herë e bofshe hajrë. Hajtë po që kufës është nërshë. Hajtë po që kufës është nërshë. Që një bedelë mëse vënoni do bufë, se bajë këtë do unë këna me buhe. Hajtë ma shpejtë allajtë. Hajde bofshe hajrë. E po shajpe doshë i shkoni mirë, zhëti bërëse të doshë, e po që gjithë mund. O do i shola është për hajke fardosme e u trashigufshin. Hajt pash daja kofsh nosh, po së duve do në argjit. Nuk o gollë doj, për te ju hesh nuk është problem. Kofsh nosh daja. Mo këtjene është doti, kur dush me alistë. Bof shajle, baco, bof shajle. Yeah.
Aini miro me qa qushinja? Mirë jemi shnashtim, qushinja, aini mirë jo. Aini ljodha, aini muzika? Jo, pashkoj, mirë jo. Bofshe hajt, zot ju rujt. A mund nërë ta? Pa ti vërën ka dalë, erdhë. Për hajë kuft. Hajt pash, falim. Hajt pash, e kuft shnash, zot ju rujt. Amen. I vera qushinja, i mirë? Jemi be Hasan. Qushkallu të uës? Pa erdhëm ka dalë, mirë. Ate praja për juve. Ishë Allah ka në fatë, e ka lënë jetin që shumë asë mirë. Hajtë pa që mëgjë, edhe ju e kërë për hajnë e me gëzime. Hajtë po që falim në. Uaj e menë miku. Kolla sa miku. Për shëtë që pas këtë kongatorë. Po, bedrinë e kemë 6 vjetër. Izën e kanë, le të kënë e kongë, se kemë që fërë a menguaj. Po, vëllohë, kësë në to bedrinë shuë që... Me gjithë që. Zot ju rujt. Bofshi haj. Bofshi haj. O, Hasan Miko. Folime. Muhabete maj madhe kryush këto me adhonizën sa ma shpet. Në shapet zotit.
kem qef me rajt, po gati jemi dhe na iza pe Zotit. Kofshim me nere, Zotit ju rujt. Gjoku jem e rubi ju. Isholla për hajr, isholla kanë fat, ju prinë e mora ton jetën. Isholla mik, isholla për hajr e me të mirë të rashikohen të rritë. Isholla. Kofshi me foqet borë dhe zëtë ju rujtë. Amen, kofshi. E për hajr në kofshi. Hajr bash, hajr bash dhe ju për hajr. Yeah.
Për hajroj me, e shola me na fakë me gzime. Hajrë pasu të na. E kush është nështë e zotë i rujtë. Për hajdo vlo, hajrë pasu. Hajrë pasu, hajrë pasu. Hajrë pasu, hajrë. Kush është nështë e zotë i rujtë. Hajrë pasu. U gëzash. O dhe më zargjeni, o bura më zargjeni, Allah ile. A dhete është o miko mirë. Zotë u është bereqet e kush është nash. Hajë paç, falim njerë që shi, hajë mirë, mirë falim djerit e, mirë se keni orë. Hajë paç, falim ku falim djerit e, u bështë që mirë falim djerit, mirë falim djerit e që shi, hajë mirë amë në edhe. Hajë paç, falim djerit, mirë falim djerit, mirë te. Që mirë falim djerit, për hajë ku. Hajë paç, falim djerit, që shi, hajë mirë. Hajë paç, falim djerit, që shi, hajë mirë. Hajë paç, falim djerit shumë, që shi, hajë mirë. Hajë paç, falim djerit shumë, që shi, hajë mirë. Hajë paç, falim djerit shumë, mirë, falim djerit. Hajë paç, falim djerit.